Lokum më thua, pa, kafe lokum, kafe berlinit. Diçka është kafe lokum. Edhe liker po desha. Po çani, sa na penalizon kjo gjë? Për përveç spektaklit, çfarë fituam në një gjë, se prap të ngecur jemi. Pra un një vizitë që s'është kafe lokum dhe liker, e quhet suksesshme kur më jep një benefit. Maqedonia e Veriut ku është? Po pa benefit. Ku është? 2 vjet e la Shqipëria, 1 vjet e la Bullgaria. E harruat këtë besar. 2 vjet e lam ne. 2 vjet. 2 vjet e lam ne. Lela. Po pra. Lela, të lutem. 2 vjet e la Greqia. Të lutem, mos e mos harro. Ku është Maqedonia? Maqedonia ja ku është partner që ka standardizuar sundimin e jetës. Mos e bën gjithçka që është mirë, jo ta më keq vetëm politikisht. Po unë dua që Shqipëria të jetë mirë. Unë dua që Shqipëria të jetë mirë. Po unë dua sigurisht që dua që Shqipëria të jetë mirë, po nuk them do të shmir kur është keq dhe ato që ti thash janë këto kritereve është të mirë. Themi që është mirë, jo së të mirës. Sepse në rast për këtë çast është mirë, sepse Bashkimi Evropian qartë thotë Shqipëria ka plotësuar kushtet për të vazhduar hapin negociata me kapitull specifik. E megjithatë ato nuk hapen. Dhe megjithatë po them edhe një herë kontekstin e asaj që theti pak më parë. Ty të vjen mirë kjo gjë? Qeveria këtë vjen mirë. Këtë bën qeveria një vend, jo qeveria e një vendi që do të imponoj. Ore, pse qeveria do më marr himarën dhe më mbjell? Po patjetër dhe do ta mbjell sipas dëshirës së vet me hekur e beton, a më mirë me marr antarësimin BE apo hekurin e betonin? Unë për antarësimin BE do zgjidhja, apo jo, edhe ju. Besoj. Ç'është kjo reks për ta marrë me forcë si ti ishte në mesjet, Venediku me Arbrin, për të kap himarën, për cilat arsye? Këtë vit që kaloi, Shqipëria pati e ke parë statistikat. Dhe statistikat më falni 10 sekondë. Pyetja retorike se është ka patur mbi 10 milion turistë. Miliarda europian. Biznes. Kjo është shembulli një shteti i cili është i dështuar apo që qartazi ofron diçka. Kam vetëm një gjë që e përsëri.